Rëra kurative e bregdetit të Semanit çdo vit e më tepër, por zhduket për shkak të fenomenit të erozionit, ku deti përparon drejt tokës e pyllit, duke marrë me vete gjithçka i del para. E njëjta situatë shfaqet dhe në plazhin e Darzezës, ku për shkak të futjes së tokës rënore, në det pylli i pishave dhe halorve po shkon drejt shkatërimit. Në bregdetin e Semanit, deti merr me vete mbi 15 deri në 20 metra tokë rënore, çdo vit ndërsa të dëmtuara kanë mbetur dhe lokalet e ndërtuara me drugjat sezonit turistik. Këtu para 30 vjetë shka qenë deti mbi 800 metra larkë, për vit merr mbi 20-30 metra. Ka pas gabina plazhi, pushoni njerëzit, arktoheshin, duke ardhë, duke shkatëror vit për vit, keqëm keqë. Ka mbi 3 dekada kjo kullë, e cila ka qenë pjesë e plazhit të vjetër, tani më është futur në det. Kjo kulla që duket këtu ka qenë e plazhit të vjetër, është bërë në vitet 90, pas 30 vjetës që ka hyrë 150 metra brenda. Erozioni detar pritet të rritet në vitet në vazhdim, dhe për shkak të afrimit të detit, zonat e ulta janë ato më të rrezikuara nga dëmtimi i argjinaturave mbrojtëse.